Teatorin e Tiranës ka bërë një reagim në Instagram ku ka ironizuar sulmet ndaj tij pasi do të shkonte në SPAK. Më gjykoni nga reputacioni i armiqve që kanë bërë, ka shkruar shkurtimisht Velia, i cili pasi ka shkuar në SPAK do të jetë prezent më pas në mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak ku do të jepet titulli qytetar nderi Ali Ahmetit dhe një rrugë në Tiranë e cila do të marrë emrin e Remzi Hoxhës, biznesmeni që u zhduk nga shiku i Sali Berishës në vitin 1995. Kujtojmë që pas ditën e sotme Themelimi dhe Partia e Lirisë kanë paralajmëruar rreth orës 16:30 protestën e radhës, ndërsa do të mbahet mbledhja e Këshillit Bashkiak. Pra ka reaguar shkurtimisht Veliaj në Instagram. Më gjykoni nga reputacioni i armiqve që kanë bërë. Pra reagimi i Elion Veliajt në një prej rrjeteve të tij sociale, duke u nisur nga paraqitja e ditës së sotme, e mëngjesit të sotëm të tij në ambientet e prokurorisë posaçme.